Albanian Families Association of Toronto jufton u turneun e përvitshëm të golfit, që si vjet do të mbahet në Royal Ontario Golf Club në Milton. Sponsor është zyra ligjore Lofrancos Carola Blasi. Ditën e diel, më 26 qershor. Regjistrimet fillojnë në orën 10:30 paradite, ndërsa veprimtaria do zhvillohet në mesditë. Fituesve do t'u ofrohen çmime në cash. Telefononi njërin prej organizatorëve për të rezervuar pjesëmarrjen tuaj.